Vijon protesta kundër rritjes së çmimeve. Aty ka një numër të vogël protestuesish që vijojnë të qëndrojnë prej disa orësh. Se çfarë po ndodh në këto momente? Do të kemi një komunikim të drejtë për drejtë me kolegun Ernest Koçi. Ernest, të përshëndes. Bruna, përshëndetje. Në fakt protestuesit janë zhvendosur para kryesisë së Kuvendit. Siç jo tashmë si çdo ditë tjetër ku gjendeshin përpara kryeministrisë për faktin se para pak minutash policia vendosi që t'i spostonte duke qenë se sipas uniformave blu ishte një numër i pakët protestuesish dhe nuk mund të bllokonin rrugën. Pra aktualisht protestuesit ndodhen në anën tjetër të rrugës përpara kryesisë së Kuvendit kur që prej orës 11 vijojnë të protestojnë dhe disa prej tyre kanë edhe pretendimin për të qëndruar deri në orën 11 të ditës së nesërme përpara kryeministrisë, por edhe kryesisë së Kuvendit. Pavarësisht zhvendosjes, pra nuk janë aty ku janë vendosur, le të themi tradicionalisht protestuesit, ata që gjendeshin përpara kryeministrisë thonë se do të qëndrojnë stoik vendimit të tyre për të qëndruar deri në orët e parë të mëngjesit, pavarësisht se këtu janë temperatura të ulta, por ata e këmbgulin për të vijuar dhe për të qëndruar. Ndërkohë, besoj siç duket edhe nga pamjet, kordoni i policisë është afruar pranë trotuarit, është një proteste zhvendosur tashmë në trotuar dhe rrugët nuk janë më të blokuara. Numri i protestuesve nuk është ai i orës 11 dhe kjo ka qenë arsyeja që sipas policisë ata duhet të zhvendoseshin nga para kryeministrisë përpara kryesisë së Kuvendit. Aktualisht ndodhen në trotuar dhe ndërkohë që qarkullimi po vijon normalisht. Protestuesit që gjenden shprehen dhe kanë thënë edhe në deklaratat e tyre se ky ishte një veprim i befasishëm dhe një veprim prej frikacaku i policisë pasi më herët nuk kanë tentuar për t'i zhvendosur ata përpara kryeministrisë, ndërsa ndërkohë kur numri ishte më i ulët, atëherë erdhi edhe kjo ndërhyrje duke i zhvendosur ata aktualisht në trotuar. Pra gjithçka për sa i përket pjesës para kryeministrisë është të rikthyer normaliteti dhe vijon që qarkullimi i automjeteve të jetë normalisht. Nest, çfarë kërkesash kanë ato? Cilat janë disa nga deklaratat që mund të na sjellësh në vëmendje që kanë thënë pas ditën e sotme? Në fakt, Bruna, për disa prej protestuesve vijojnë dhe sjellin nga pretendime më të ndryshmet, por sigurisht rritja e çmimeve është kërkesa thelbësore dhe dëshira ose nevoja për të dëgjuar nga instancat shtetërore. Ato thonë se nuk është e mjaftueshme ulja e çmimeve që ka ndodhur në këto ditë, pra e presin e përshëndesin këto veprime që qeveria ka ndërmarrë, por thonë se është vetëm diçka e vogël dhe thjesht vendimi i qeverisë për të ndërhyrë do të thotë se diçka nuk shkon. Protestuesit thonë se nëse do të largohen dhe do të ndërpritet protesta, atëherë rritja e çmimeve do të vijojë në mënyrë të shfrenuar dhe sigurisht nuk do të ndalet. Pretendimi i tyre ka qenë her pas here ky dhe kërkojnë që numri i protestuesve këtu të shtohet dhe të jetë sa më të shumë në mënyrë që edhe policia ta ketë disi ose ta ketë të pamundur për të ndërhyrë në protestat e tyre të cilët nga dita e parë dhe deri më sot i kanë cilësuar si paqësore. E qartë, Ernest, të falenderoj për këtë raportim të drejtë për drejtë.